fakt sot në Tiranë ka një event të rëndësishëm, siç është takimi me ministrat e jashtëm të Ballkanit perëndimor si dhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, të cilët janë mbledhur në Tiranë në kuadër të ministralit të ministrave të jashtëm për procesin e Berlinit. Pas takimit, ministrat janë mbledhur për një foto familjare, siç tashmë është kthyer në një traditë, siç ndodh gjithnjë në çdo samit. Por ajo që u vure ishte një incident që ndodhi me ministrin e jashtëm serb Dačić, i cili ka zgjedhur të bojkotojë foton familjare edhe pse aty ishin suesit e Bashkimit Evropian, i referohem të Varhelit apo edhe ministres Gjermane. Në foto është edhe ministre e jashtme e Kosovë, zonja Donika Gërvala, që si duket, ndoshta mund të ketë ndikuar në zgjedhjen e Dačić për të mos dalë në foto pas tensioneve në veri të Kosovës. Në fakt, unë kam, kjo është fotoja që jeni duke ndjekur në plan të parë, ku vihet re mungesa e Dačić, apo mund të daloni me gjaketën e kuqe e treta në radhë, Prana Bazović, zonja Gërvala, ministre e jashtme e Kosovës. Kjo mund të ketë qenë një nga arsyet sepse Dačić nuk ka preferuar të jetë pjesë e kësaj fotoje zyrtare, siç ndodh zakonisht në fakt sipas protokolleve të caktuara në takimet të këtij lloji. Siç u thash, vini re është edhe Oliver Varheli, i pesti në radh dhe gjithashtu edhe ministrja e jashtme e Gjermanisë. Mirë, unë do doja të shkoja në një lidhje direkte me kolegen Razila Myslimaj, e cila është duke ndjekur këtë event hapas hapi. Razila, të përshëndes, më thuaj çfarë ka ndodhur konkretisht që prej kur kanë nisur takimet deri tani? Si Durela, të përshëndes, në fakt ajo që ka patur deri më tani më shumë rëndësi ka qenë mungesa e Ivica Dačić, ministrit të jashtëm serb, në foton familjare, ashtu siç e the edhe ti. Nga informacionet që ne kemi marr, kemi mundur të sigurojmë faktin se ministri i jashtëm serb së bashku me ministren gjermane kanë qenë në një takim bilateral të dy, i cili është ndërprer pikërisht për shkak të këtij momenti, për shkak të fotos familjare që është rikthyer në një traditë, por nuk dihet ende në fakt se çfarë mund ta ketë irrituar ministrin e jashtëm serb Ivica Dačić në këtë bisedë që ka zhvilluar me ministren gjermane sa i takon zhvillimeve në veri të Kosovës, që ai mungoi në këtë foto familjare. Megjithatë, janë rikthyer sërish takimet edhe pas fotos familjare. Takimet bilaterale mes tyre janë paralajmëruar edhe nga mediat gjermane, pasi jo vetëm me ministrin e jashtëm serb, por në fakt është planifikuar edhe një takim tjetër që ministra gjermane ka kërkuar të zhvilloj me ministren e jashtëm të Kosovës Donika Gërvala, takim i cili nga informacionet që deri tani kemi nuk është mbajtur ende, por është planifikuar të mbahet në orët në vim. Do të jenë dy takime të rëndësishme në ndërmjetësimin e ministres gjermane Annalena Baerbock. Megjithatë, nuk ka ende informacione konkrete se çfarë është diskutuar në këtë takim, nga ajo çfarë ne kemi mundur të sigurojmë në hyrje të këtij samiti, pra një prononcim të shkurtër nga ministra gjermane, ajo ka kërkuar dhe ka theksuar në fakt rrezikun që vjen edhe për procesin e Berlinit nga tensionet që janë duke u zhvilluar në vazhdimsi mes prej konfliktit mes Kosovës dhe Serbisë, dhe ka kërkuar dhe ka deklaruar se është në të njëjtën linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian sa i takon thirrjes që ata kanë bërë për tërheqjen e trupave ushtarak serb nga kufiri i Kosovës, kërkesë të cilën duket se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e ka dëgjuar. Në fakt, edhe disa ditë më parë ne kemi marrë lajmin se janë tërhequr trupat ushtarak serb. Do të ketë disa takime të rëndësishme të tjera bilaterale gjatë këtyre orëve. Në orën 12:30, Sidurela, ishte planifikuar të mbajë një konferencë e përbashkët, duke qenë se punimet e samitit dhe sesionet e deri tanishme janë zhvilluar me dyert të mbyllura, pra nuk ka patur një fjalë të hapur për media. Për këtë arsye, ne do të presim konferencën, e cila me gjas do të fillojë në orën 13:00. Do të jetë ministri i jashtëm i Shqipërisë, Igli Hasani, i cili kryeson edhe këtë takim, i cili do të mbajë fjalën e tij. Do të jetë ministra gjermane Annalena Baerbock, e cila gjithashtu do të ketë një deklaratë për media, dhe komisioneri për zgjerim Oliver Varheli, i cili do të mbajë fjalën e tij. Nga informacionet që kemi deri më tani, komisioneri Varheli ka kërkuar gjithashtu të zhvillojë edhe një takim me ministrat e Ballkanit perëndimor, me ministrat e jashtëm, megjithse ende nuk është konfirmuar zyrtarisht nëse ky takim do të mbahet, do të zhvillohet apo jo, dhe nëse do të mbahet para konferencës apo pas konferencës për shtyp që do të mbajnë tre liderat. Ministri i jashtëm i vendit, Toni Gliasani, ka planifikuar
kërkuar gjithashtu se do të mbajë disa takime të tjera bilaterale pas konferencës dhe pas drekës së përbashkët që do të mbajnë të gjithë liderat. Bëhet fjalë për një takim bilateral me ministrin e Greqisë Georgios Gerapetritis, një takim i cili duhet thënë do të ketë një rëndësi të veçantë për shkak të zhvillimeve të fundit, siç kanë qenë tensionet diplomatike dhe politike mes Shqipërisë dhe Kosovës për shkak të çështjes Beleri, dhe do të presim nëse në fund të këtyre takimeve do të jetë Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ajo që do të zbardhë diçka më të detajuar sa i takon çfarë është thënë në këto takime dhe qëndrimeve që kanë mbajtur ministra. Do të ketë një takim që do të mbahet me ministren e Gjermanisë bilateral, pra mes ministrit tonë dhe ministres gjermane Annalena Baerbock në orën 16:00, të pastë një tjetër takim bilateral me ministrin e Jashtëm të Britanisë Igliasani, pra do të ketë tre takime bilaterale në vazhdim. Një takim do ta ketë me ministrin e Jashtëm grek, një takim do ta ketë me ministren e Jashtëm të Gjermanisë dhe një tjetër takim me ministrin e Britanisë Madhe. Takime këto të jetë rëndësishme dhe nga informacionet që kemi do të jetë Ministria e Punëve të Jashtme ajo që do dalë me një deklaratë përshtyp zyrtare të shkruar ashtu siç në fakt ka ndodhur kur ka patur edhe evente të kësaj natyre për të sqaruar diçka më shumë sa i takon çfarë është thënë në këto takime. Razila, sapo edhe regjia ta bëj gati në fakt faqen e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Shqipërisë ku janë publikuar disa foto të zotit Igliasani, kanë përshtypjen njëra ishte me zonjën Donika Gërvalla, ishte edhe një tjetër, po sapo regjia ta bëj gati, të lutem, doja të dija, të gjithë janë përgjigjur pozitivisht sa i ftese për këtë takim nga ministrat, a ka mungesa dhe a kanë në agjend të parashikuar ndonjë takim me zotit Varheli, zonjës Gërvalla dhe Dačić? Një takim të tillë me zotin Varheli dhe dy ministrave të Serbisë dhe Kosovës nuk kemi informacione se mund të ndodhë, pra do të ishte një takim i përbashkët me të gjithë ministrat e Ballkanit Perëndimor, siç mund të jetë së bashku me kryeministrin në detyrë të Malit të Zi, një herë asnjë edhe ministri i Jashtëm Dritan Abazović, me ministrin e Maqedonisë Veriut Bjar Osmani dhe po ashtu edhe me ministrin e Bosnjë Hercegovinës, por një takim trilateral mes tyre nuk ka ende informacione se mund të ndodhë. Në vijim ndoshta mund të ketë edhe një të tillë pas konferencës dhe pas drekës së përbashkët, por informacioni zyrtare nuk kemi se do të ketë një takim të tillë. E rëndësishme është që në këtë takim ministrat e jashtëm të Ballkanit Perëndimor kanë qenë të gjithë të pranishëm. Janë 24 delegacione në total Sidorela dhe disa prej tyre, megjithëse ende nuk e kemi listën zyrtare se cili është përfaqësuar konkretisht prej ministrave të jashtëm, por ka pasur edhe nga ato vende që janë përfaqësuar nga zvendës ministrat, po ashtu edhe në nivel diplomatik, ka patur edhe prezencë të ambasadorve, por nuk kemi ende një listë detajuar nga ana e ministrisë jashtme sa i takon prezencës 24 delegacioneve. Siç e thash, 6 ministrat e vendeve të Ballkanit të Perëndimor janë të pranishëm dhe kjo patjetër do të ishte edhe fokusi, le të themi, i gjithë këtij takimi. Të lutem, më shpjego pak, a ka pasur ndonjë sqarim qoftë nga mediat serbe po ashtu nga zyrtarët e Serbisë sepse zoti Dačić vendosi të largohej nga fotoja zyrtare dhe nuk ndoqi protokollin? Nuk ka patur ende asnjë sqarim apo aludim, le të themi, megjithëse nuk do të ishte shumë korrekte nga ana jon të aludonim sa i takon mungesës së tij, por marr parasysh pasi edhe këto sidorela duhet të thënë që janë mesazhe të koduara diplomatike që na vijnë nga ana e zotit Dačić, siç e thash në fillim, diçka mund ta ketë irrituar në bisedën që ka bërë me ministren gjermane dhe për këtë arsye ka refuzuar. Ne jemi duke ndjekur me ndihmën e operatorit, do të çojmë edhe planet. Zoti Ivica Dačić është aktualisht duke u ngjitur sërisht për të vijuar le të themi me sesionet e tjera të takimit dhe me takimet e tjera që janë planifikuar, pasi është planifikuar edhe konferenca përshtyp. Ne kemi tentuar në fakt Sidorela që të shkëpusim një prononcim nga ministri i jashtëm i Serbisë sa i takon fakti takimit që ka zhvilluar me ministren gjermane, por ka refuzuar të përgjigjet, ashtu siç edhe tani në fakt refuzoi të jap një prononcim për mediat, me shpresë se në përfundim të konferencës apo ndoshta edhe në nisje të saj do mund të marrim një prononcim nga Ministria e jashtme e Kosovës Donika Gërvalla për të na dhënë më shumë sqarime sa i takon Razila, të lutem më shpjego që do të mbaj apo edhe mund të ketë mbajtur me ministren gjermane. Tek konferenca do të jenë të gjithë ministrat e jashtëm, si do të procedohet?
Tek konferenca do të mbahet vetëm nga tre ministrat, pra do të jetë ministri i jashtëm i Gliasani, ministri i jashtëm i Shqipërisë, ministri i jashtëm i Gjermanisë dhe komisioneri për zgjerim Oliver Varheli. Pra do të jenë ata që do të mbajnë deklaratën e përbashkët, ndërsa ministrat e tjerë do të jenë të pranishëm të ulur në sallë për të dëgjuar këtë konferencë. E qartë, mirë, të falenderoj, Razila, dhe sa po të kesh diçka të re për të shtuar, pa dyshim më të kërkosh dhe lidhemi për sëri së bashku. Për pare se të ndajemi, sot përfundon gjithçka me këto takime, apo jo? Po, sot përfundon gjithdo gjë, me gjithse besoj se ky takim, ky summit do të zgjas deri pas orës 16:30 apo 17:00 kur të përfundojnë edhe të gjitha takimet e planifikuara, pasi një takim është planifikuar në orën 16:45, në orën 5:00 të pasdites, pra mes ministrit jashtëm Shqipërisë Gliasani dhe ministres britanike. A ka ndonjë koment sa i takon konferencës se për kur është shtyr, ka ndonjë informacion që ju është dhënë? Konferenca është planifikuar të mbahet në orën 12:30, ishte planifikuar në agendë, por për shkak se nisjet e punimeve, sesionet nisën me vonesë, për çështje organizative është shtyr edhe nisja e konferencës. Nuk kemi një orar të sakt, por nga një informacion paraprak mendoj se do të fillonte rreth orës 13:00, kështu që mund na ndajnë vetëm 15 minuta nga nisja e konferencës, por nuk di të ta them me siguri të plot. Faleminderit. Ne kam përshtypjen do jemi përsëri bashkë edhe gjatë konferencës apo edhe në përfundim nëse do kesh edhe prononcime të rëndësishme për të ndarë me ne. Falenderoj për të gjitha informacionet. Mirë, ishim Razila Myslima, e cila bëri një përmbledhje të gjithë asaj që ka ndodhur në këtë takim mes ministrave të jashtë të Ballkanit Perëndimor, por ajo që vlen për t'u theksuar janë edhe disa nga komentet kryesore që bëhen edhe nga europianë, siç është Vareli apo edhe ministria e jashtme gjermane. Ka pasur një mungesë të Dačić në foton zyrtare sipas protokollit, megjithatë nuk është se ka komente zyrtare nga ana e Serbisë apo edhe nga institucionet përkatëse lidhur me arsyet e kësaj mungese të tij. Ka vetëm një tweet të ndarë në rrjete sociale, në rritën social X, tani mos, pëse është ndryshuar Twitterit, nga Oliver Varheli, i cili shpjegon se vlerëson mënyrën e pritjes që po i bën pikërisht procesit të Berlinit për herë të parë Shqipëria, dhe kjo është një provë, thot ai, se ky rajon është gati praktikisht i integruar pjesë e bashkimit e Europian. Jemi këtu për të mbaruar të gjitha punët që kemi nisur, dhe ka shpërndar këtë postim me anë edhe të disa, ka shoqëruar me anë edhe të disa fotove të ndryshme, dhe po të vini re në një nga fotot që ka shpërndar Varheli është edhe fotoja e të gjithë, po themi, ministrave të jashtëm të cilët kanë marrë pjesë në këtë takim, por mungon Regjia, nëse mund ta zmadhojmë pak foton, ju lutem. Faleminderit. Kjo është fotoja që ka shpërndar Varheli, ku si që thash edhe kolegja Raziela Myslima i më herët konfirmoi se mungon Dačić, ministri i jashtëm i Serbisë. Gjatkohë që patëm bisedën me Razielën, vumre edhe momentin kur ai u rikthye edhe një herë tjetër për të vijuar takimet bilaterale, janë takime dyshe mes ministrave të ndryshëm që zhvillohen, por gjithashtu takimet më të rëndësishme pa dyshim janë ato që janë duke zhvilluar zonja Donika Gërvalla, zoti Abazovic apo edhe zoti Gliasani, ministri i jashtëm me Oliver Varhelin dhe me ministren e jashtme të Gjermanisë. Këto janë takimet të rëndësishme në kuadër të procesit të Berlinit që vlen për të theksuar shpeshherë. Ajo që gjithashtu dua të theksoj është se nga minuta në minutë do bëhet gati për të nisur edhe një konferencë përbashkët me zotin Gliasani, ministres së jashtme të Gjermanisë dhe komisionerit Varheli. Një konferencë përbashku do të flasin sigurisht për vimësin e procesit të Berlinit, ku gjithashtu një nga temat kryesore pa dyshim betet acarimi i situatës në veri të Kosovës, mes Kosovës edhe Serbisë. Për herë të parë, dy ministrat e jashtëm, Dačić dhe Gërvalla, ndodhen në të njëjtin ambient së bashku që nga 24 shtatori, mëngjesi ditës së diel, që solli dhe atë përplasje të grupit terrorist në Banjsk të Zveçanit. Mirë, ne do doja në fakt të shtoja diçka tjetër. I është bërë një pyetje nga gazetarët, zotit Dačić, ministrit të jashtëm të Serbisë, munguat në foton familjare për shkak të flamurit të Kosovës, sepse po të vini re janë edhe flamurit nga pas të gjithë shteteve pjesëmarrëse në këtë takim, dhe përgjigjja e tij ka qenë po.
e shkurtër ka konfirmuar se e ka bojkotuar foton zyrtare të këti takimi të rëndësishëm të këti ministrali, ku marim pjesë të gjithë ministrat e jashtëm të vendeve të Balkanit Perëndimor, duke thënë se ka shpërgjur vetëm një po, pra pyetjes munguat në foton familjare për shkak të flamurit të Kosovës. Dhe është disi e konfirmuar nga vetë ministri jashtëm i Serbisë, zoti Ivica Dačić, i cili ka thënë se nuk ka marrë pjesë për të ndjekur protokollin në këtë foto zyrtare të bërë nga të gjithë personat të cilët marrin pjesë në këtë ministral me takime bilaterale apo dhe jo vetëm. Arsyeja kryesore ka qenë se po të vini re nga pas, e shohim edhe një herë foton të plot, po, nga pas është edhe flamuri i Kosovës dhe për këtë arsye Dačić ka vendosur të mos jetë pjesë e kësaj fotoje duke e bojkotuar atë. Më lejoni të kujtoj një informacion që tha më herët kolegja Razila Myslima, e cila i ka ndjekur nga pranë të gjitha zhvillimet në këtë ministral. Ajo theksoi se përpara realizimit të kësaj fotoje zoti Dačić ka qenë në një takim me ministren e jashtme gjermane dhe kanë nxituar ta ndërpresin atë takim bilateral sepse ka ardhur momenti i fotos. Dhe ministri është paraqitur, ndërsa ministri jashtëm serb Dačić ka refuzuar të marrë pjesë në këtë foto. Një nga gazetarët, në momentin që ne kemi qenë duke komunikuar me kolegen Razila Myslimaj pak sekonda më parë, ju endoqët se si operatori Euronews na përcolli pamjet e mbërritjes së Dačić edhe njërë tjetër në atë ambient. Një nga gazetarët që ka qenë prezent në atë moment që ne kemi qenë duke komunikuar me Razilën, e ka pyetur Dačić, a munguat në foton zyrtare vetëm për shkak se ishte flamuri i Kosovës nga pas, dhe ai është përgjigjur shkurtimisht vetëm me një po dhe më pas ka vijuar të futet në ambjendet e brëndshme për të vijuar takimet bilaterale. Mirë, ne, si që thash, pas pak minutash do të kemi edhe konferencën që zhvillohet pikërisht në Tiranë, ku do të jetë zoti Oliver Varhelyi, kryekomisioneri, pra gjithashtu do të jetë ministri i jashtëm gjermane, por edhe ministri ynë i jashtëm, zoti Igli Asani, dhe do të ndjekim hapasapi edhe komentet që ata do të japin, sepse kryesore mbetet sigurisht çështja e Kosovës dhe se çfarë do të shprehin pas këtyre takimeve që kanë zhvilluar Varhelyi dhe ministri i jashtëm gjermane, ndërsa gjithashtu do të kemi edhe intervista, si që thash, nga Prishtina, do të kemi me kryetaren e grupit parlamentar të vetëvendosjes, zonja Mimoza Kusari Lila, e cila muajt e fundit ka pasur dhe akuzat forta sa i takon atyre audio përgjimeve që u shpërndan vetëm pak muaj më parë me saj dhe Radojčić. Muaj më parë kanë dalë përgjimet të sajat duke komunikuar në gjuhën serbe me Radojčić, për të cilat ajo ka dhënë disa sqarime. Megjithatë, Radojčić ishte personi që kreu dhe kryesoi në fakt sulmin e 24 shtator. Dhe ne do ta kemi vetëm pas pak minutash zonjën Mimoza Kusari Lila për të na dhënë të gjitha detajet sa i takon bisedave që ka pasur me Radojčić, çfarë ka komunikuar me të, kur ka qenë era e fundit që ka folur dhe a ka ajo kontakte me persona të tjerë të listës serbe, apo kërkon vetëvendosja me anë të zonjës Kusari Lila të arrijë, po themi, një dakordsi për të mbajtur nën kontroll listën serbe. Këto e të tjera pas pak.